Jetojmë me tre burra, Cilieta rëfen jetesën me Albanin dhe djalin e tij. E ftuar në mbrëmjen e sotme në program, Cilieta tha se e do shumë familjen dhe ka vendosur t'i përkushtohet duke lënë më njanë karrierën. Ajo tregoi se dy djemt duhen shumë me njëri tjetrin, me djalin Albanin dhe e do njësoj si të sajin. E kam dashur gjithmonë familjen sepse ashtu jam rritur. Atëherë ishte koha e karrierës, tani është pjesa e familjes. Të dyja bashkë është vështirë t'i bësh, unë kam tre burra në shtëpi e dashur, ka pa fund lodhje, por e dua shumë. Djali Albanit dhe Fernando duhen shumë, edhe unë i dua të dy shumë. Unë dua fëmijë, pro kur të ketë risk zoti. Lidhja më ka pjekur, të kesh përgjegjësi për dy fëmijë është një përgjegjësi shumë e madhe. Jam shumë e lumtur dhe e bëj me shumë dashuri. Unë gjithmonë kam ndjekur zemrën, s'më ka ndikuar askush. Jam rritur para kohe, kam denjur me njerëz më të rritur. Jam rritur me dy prindër që më kanë plotësuar çdo gjë. Thjesht kam qenë me fat që kam bërë shumë gjëra. Gjithmonë kam qenë e pavarur, që 16 vjeç jam paguar për herë të parë, shprehur ndër të tjera Cilieta.